Ndonë se ishte para parë që të gjitha shkollat e nivelit para universitari. Nga e hëna të filonin procesin mësimor. Në dy prej tyre, mësimi do të vazhdoj nga distanca. Si pas të dhënave të inspektoratit të arsimit, në shkollën me të bajraktari në Prishtin, pas konfirmimit të disa rasëve pozitive, mësimi për nëzënësit e ciklit të lartë ka kaluar online, kurse për nëzënësit e ciklit të ollët, mësimi do të vazhdoj fizikisht. Edhe në shkollën Rushdi Quliqi në Malishev, mësimi është duke vijuar online për shkak të disa renovimeve në objekt. Megjithat, në shkollën fillore Elena Gjika në kryeqytet, nxënësit nga klasa e 6 deri në të 9-ën u janë kthyer bankave shkollore. Më mirë është fizikisht. Sepse në online kena shumë pengesa, në mikrofonin dalet, të se kamera nuk punon. Mu më pëlqen më shumë mësimi fizikisht në shkollë. Sepse më nësh me mësu ma lek. Fizikisht ma mirë se kur jemi online, kemi pengesa në internet, kamera ose mikrofoni nuk bën. Mu personalisht mas shumë ti më pëlqen mësimi fizikisht, sepse dhe mësimet janë ma të kjarta. Mësuesja Elvira Ibrahimi ka thënë se në orën e parë u ka kontrolluar detyra që nxënësit i kanë punuar gjatë javës që kanë qenë duke mbajtur mësim online. Ata i kanë dërgu edhe në e shkollori, mirë po, ka qenë qëllimi që edhe fizikisht ja kontrollojmë, sepse i ka pak vështërsit e veta, mësimi online dihet, po me gjithate, ma mirë është fizikisht kur jemi edhe kemi mundësin shumë ma mirë është fizikisht. Ndërkaq drejtori i shkollës Betim Sulejmani ka thënë se tashmë janë mësuar me këtë sistem. Shkolla është duke punuar me skenarin A, janë 4 grupe, dhe më një 4 ndrime, dy grupe i kena në ndrimin e parë para dite dhe dy grupe i kena në ndrimin e dytë pas dite. Cikli lartë janë para dite, nësa cikli ullët janë pas dite. Edhe nxënësit e shkollave të mesme mësimin do të avijojnë fizikisht. Derisa po presnin të hynin brenda në shkollë, këta të fundit ishin grumbulluar, duke mos respektuar masat anti-Covid. Drejtori i gjimnazit Sami Frashëri Feta Zeinullahu ka thënë se mësimin e kanë filluar me rregull, derisa ka shtuar se janë duke punuar me dy grupe. Shpresoj që edhe të vjen kë niveli pandemis, në zonë sat do të mësë në diagnostifikohen numër të masë, sepse kur po është, kur po fillon diagnostifikimin në bin një në për klasë, aja po jep një sinjal që është duke u shpërndar, edhe me njëherë po duhet me reaguen bazë protokollit, që më barvajtja procesim si murë pak përna vështërsohet. Pas përfundimit të pushimit pranveror, nxënësit e ciklit të ullët mësimin e kanë vazhduar në shkolla, dërsa nxënësit e ciklit të lartë nga distanca.